Mos e ngre zërin, ë? Kaq po them. Tani nuk është halli im o burrë. Po si jo më kërkon mua llogari, ore. Ça ka zotëria, Një se, një sekond, një sekond. Do grua. Do grua? Po, ja gjet do ti. Unë mezi gjeta një grua për vete, do t'i gjej ti grua. Je interesi ti. A, e kupton apo jo? Mbyllë, mbyllë, mbyllë. Hajde, zotri, je më mirë pa grua. A, Ka keqen vllai. Halle dhe probleme tjera populli që vin tek numri jonë i telefonit. 068 900 90 50. Ndjekim pak videon e parë, e cila na vjen nga Orikumi bukur. Au. Shikoni këto pamje Dori. A sa bukur era. A e shikon se si valviten plerat. A ka lezet shpirti. A, dhe normale Doro, se si ka vajt situata me plerat në Vlorë, dy gjëra ka Vlora. Dëtin dhe plerat. E kemi zgjidh, e kemi thënë edhe më përpara. I djegim vlla dhe merr fund kjo histori. Ashtu, dhe tani nga plerat e Orikumit, Po? shikoj pak këta dajxhot në Maqedoninë e Veriut. I shikon? dajxhot e mi. Ja kanë hip? Si ja kanë hip? Qa kanë Ja bërë? kanë hip monopatit? What? Dy veta? Qa bëjnë këto, ma? Po si ka mundësi? Po janë Ore, të rrezik këto apo jo? O dajxho, do merrni vetëm qafore. Oh. Policia! Tani, Po! nga kjo video Dori në Maqedoninë e Veriut, Po? i hipim avionit e shkojmë në Amerikë. Si e keni shtrirjen ju të tak fakut, o zotë Tani, shikoj Po. pak këto targat që përdor kjo makina amerikane. E, një sekondë, o vlla. Po, e shikon? Ik. Ore, fali një sekondë, mua e ke ti? Jo, po jo. Ore, ky me mua ka ky! O, Dori, Ha? ik pirdhu e ka për tjetër gjë, ai nuk e ka për ty, më vlla. E, po mirë pra, ik mbushu pra! Ik mbushu pra, me të unë targës time. Shikoj pak këto pamje që vinë nga rruga nacionale Burrel, Rrëshen, fshati Zenisht i Matit. Gjendja katastrofike. Një dekad, thot zotëria në Hares, u ndërtua për të ndërtuar. Po. Dhe u prish brenda një viti nga cilësia e dobët. A keni një gjuhë ndonjëherë për asfaltin parazgjedhor? Or, or? Vetëm mos harroni se vërtet u prish brenda një viti, po parat u prishën brenda 6 muajsh, se ju e dini si harxhojnë ta. Harxhohet. Se ikën dhe atëherë. Shpejt e Po shpejt. s'ka gjë. Tani që vjen fushata, tani do bëhet prap, do prishet prap brenda një viti. Mos e prisni më. Ju a premtoj, ose më saktë e ndjej, a më kupton?